Abi Bank feston këtë muaj 5 vjetorin e parë si pjesë e sistemit bankar që nga licencimi i saj nga Banka e Shqipërisë në tetor të vitit 2015. Sot, Banka Amerikane e Investimeve ka rritur vlerën e aseteve mbi 4 herë në 5 vitet e fundit dhe ka raportuar rritje të fitimit çdo vit. Gjithashtu, ABI është banka e 5 nga madhësia e kapitalit. Në ceremoninë e festimit të këtij përvjetori, drejtori i përgjithshëm ekzekutiv i ABI Bank, zoti Andi Balta, u shpreh se mesazhi ynë vazhdon të mbetet një mesazh optimizmi. Slogani ynë investon optimizëm nuk është një dogëm boshe. Dhe lutem vazhdoni të besoni për kushtimin ton për të qenë pranë jush në çdo stinë. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gent Seiko, duke vlerësuar kontributin e Bankës Amerikane të Investimeve në sistemin bankar shqiptar, deklaroi: Banka ABI ka qenë realisht profesioniste, profesionale në të gjithë veprimet e saj, në të gjithë sjelljen e saj bankare dhe në bashkëpunimin që ne kemi pasur, do doja ta falenderoj zotin Balta në emër të Bankës së Shqipërisë për gjithë bashkëpunimin dhe profesionalizmin në këtë aspekt. Fjalën e saj në ceremoninë mbajtje dhe ambasadore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, zonja Yuri Kim. ABI and NCH Capital are some of the best examples to date. ABI dhe NCH Capital janë disa prej shembujve më të mirë deri më sot se si investimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës mund të ketë sukses në Shqipëri. Përveç se është një investitor i zgjuar, ABI ka vërtetuar se është një korporatë e përgjegjshme sociale. Është ky lloj përgjegjësi sociale korporative që më bën krenare të mbështes kompanitë dhe investimet nga Shtetet e Bashkuara. Ndërsa, Ministrja e Financave dhe Ekonomisë, zonja Anila Denaj, deklaroi: Unë e para ju falenderoj për mbështetjen, por njëkohësisht shpresoj dhe flas edhe në emër të gjithë përfaqësuesve të biznesit këtu që t'ia dalim gjithë bashkë me mbështetje të sistemit bankar për një vit të vështirë, por jo të pamundur. ABI Bank është pjesë e grupit global të investimeve të NCH Capital, me qendër në New York.